Emisioni Udhëtim, eksplorim në hapësira të ndryshme gjeografike, bukuri të rralla që mund t'i shijoni përmes dëgjimit. Udhëtoni me ne në mënyrë imagjinare për t'i dhënë ngjyra çastit. Shangai që ka hapur urën më të gjatë në botë, dhe ajo është 86 metra e gjatë. U krijua tërësisht me një stampim të versionit 3D dhe bëhet fjalë për Shangain, e cila tashmë është shtëpia që ka urën më të gjatë të stampimit 3D në botë, e prodhuar nga një grup pune të Universitetit të Arkitekturës në Pekin. Kalimi i këmbësorëve u modelua në urën e famshme Zhao, e cila u ndërtua midis 589 dhe 618 në provincën Hebei në veri të Kinës dhe shtura më e vjetër në vend. Ky ndërtim u realizua nga pllaka prej guri gëlqëror, ndërsa ndërtimi i ri, e cila gjendet në rrethin e Baoshan të Shangait, u krijua duke përdorur teknika ndërtimi të standardeve shumë herë më moderne dhe cilësore. Kjo urë mund të mos jetë po aq e bukur sa paraardhësi i tij i lashtë, por ajo që mundet të themi është pjesa estetike, apo ajo që vjet re është teknologjia që kërkon goxha kohë për të realizuar, rreth 450 orë dhe do të kushtoj vërtet shumë. Projektuar nga profesor Zhu Weigo, trupi urës përbëhet nga 44 njësi prej betoni të stampimit 3D dhe secili prej rreth 3x3x5 këmbë, ndërsa anët rrjedhëse janë bërë nga 68 pllaka betoni të veçanta. Ura u realizua pjesë duke përdorur 2 armë robotike të një teknologjie të zhvilluar nga vetë Zhu. Universiteti pretendon se projekti kushton 1/3 më pak se një urë standarde me madhësi të barazvlefshme. Para fillimit të ndërtimit u krijua edhe një model i vogël për të provuar nëse ky projekt mund të realizohet. Ura gjithashtu përmban dhe sisteme që monitorojnë stresin e brendshëm dhe tendosjen, duke ndihmuar projektuesit e saj të ndjekin gjendjen e strukturës në kohë reale. Ura e parë e një stampimi 3D në botë u hap në Holland në tetor të vitit 2017 duke matur një distancë relativisht më të vogël, prej 26 metra. Dhe besohet në vend të parë, tashti mbetet Shangai. Emisioni Udhëtim, eksplorim në hapësira të ndryshme gjeografike, bukuri të rralla që mund t'i shijoni përmes dëgjimit. Udhëtoni me ne në mënyrë imagjinare për t'i dhënë ngjyra çastit.